Mbrëma në kryeqytetin e socialistëve në qarkun e Fier kemi diskutuar gjatë mbledhjes kryesisë gjatë dhe kemi dakordsuar në mbledhjen e kryesisë këto kandidatura për secilën prej qarqeve. Për secilën prej bashkive. Në bashkin Fier do të kemi rikandidimin e merituar të Armando Subashit, një kryetar bashkie ndër më të mirët që ka Partia Socialiste, me një arritje të dukshme në transformimin e pakrahasueshëm të Fierit në këto dy mandate, dhe natyrshëm ky mandat tjetër do të jetë një mandat i rëndësishëm për të çuar përpara veprat më dha publike, por dhe shërbime më të mira ndaj qytetarëve të bashkisë Fier. Ndërkohë në bashkinë Lushnje dua të them që nuk ka pasur asnjë pikë dyshimi nga asnjë prej anëtarëve të kryesisë, sigurisht se nuk ka asnjë pikë dyshimi asnjë qytetar i Lushnjës se Riselda Sefa meriton një, jo rizjedhjen, po meriton një rezultat shumë domethënës që përkon me punën e madhe transformuese që është bërë në Lushnje në vetëm një vit të mandatit të Riseldës në krye të bashkisë së Lushnjës. Në bashkinë Mallakastër, si një bashki i tepër e rëndësishme jo vetëm për qarkun e Fier, por për gjithë Shqipërinë, ne do të rikandidojmë Qerim Ismailin, i cili jo vetëm që rezulton fitues me një diferencë të madhe, por e vërteta është që dhe e thonë të gjithë qytetarët e Mallakastrës se nga viti 2019 e deri më sot, punët e mëdha që janë realizuar dhe një ndryshim drastik i qeverisjes vendore ka meritën e pa diskutueshme të Qerim Ismailit. Asnjë rezervë për kryetarin shumë të mirë të bashkisë Mallakastër, i cili do të fitoj mandatin tjetër 2023-2027. Pastaj shkojmë tek bashkia Roskovec, edhe këtu, me një dakordësit plot, e vërteta është që sikur se edhe në bashkitë që përmënda, por sondazhet në bashkinë Roskovec kanë një diferencë tepër të madhe, ndoshta më të madhen për shkak se Malinda Bufi është një njerëz që nuk i shterojnë kurrë energjitë. Ju ftoj të vini në Toskanën shqiptare në Roskovec kur të keni mundësi, ndoshta edhe nesër, se keni pushim, dhe të shikoni qartazi, se çfarë pune është bërë aty, por e vërteta është që na duhet Majlinda me patjetër të vijojë punën së bashku me Edi Ramën dhe bashkë me mua dhe gjithë kolegët e tjerë për të çuar përpara disa angazhime që i kemi në të katër njësitë që përbëjnë bashkinë e vogël, do thonë ju, por shumë të rëndësishme, do thoja unë, në le themi në pozicionin e rëndësishëm që ka Roskoveci në zhvillimin e një objektivi shumë të madhë që është për ne, agroturizmi në atë zonë. Shkojmë këtë dy bashkitë e tjera, gje rastin që pikës pari të falenderoj dhe të vlerësoj shumë punën që ka kryer derin tani kryetarja bashkisë Patos, Raimonda Balili. Nuk e heq asnjë pikë, asnjë presje, gjithçka që tham më lart dhe që lidhet me punën e mirë, sepse edhe në Patos shumë më mirë gjithashtu është punuar, ndërkohë që nuk ka asnjë dyshim se Raimonda nga viti 2011, pra në këto tre mandate që ka pasur, Raimonda ka bërë një punë të shkëlqyer, por për shkak se mendojmë që 12 vite në krye të kësaj bashkie, duke
kanë qenë mjaftueshmërisht dhe natyrshëm që puna e saj vlerësohet. Në kryesi, në mënyrë unanime, u ra dakord që të shkojmë për një kandidat të ri, i cili do të jetë kryetari i bashkisë në 2023-2027. Fation Duraj është një inxhinier me shumë energji të reja dhe që është një banor i qytetit Patosit me një kontribut sa brenda Partisë Socialiste, por një kontribut i spikatur, do thoja unë, edhe si profesionist dhe që ka marrë mbështetjen e kryesisë partisë për të qenë Fationi në krye të bashkisë Patos për 4 vitet, sepse unë më kam thënë shpesh, do shte janë bërë i bezdishëm, Partia Socialiste ka përgjegjësinë të zgjidhë kryetar të arsyeshëm bashkive, ca të tjerë që i prisni akoma në për seli të ndryshme, do zgjidhin kandidat për kandidat. Dhe shkojmë pastaj tek qershia mbitort, apo që është edhe një prej bashkive po aq të rëndësishme të qarkut ton, që është bashkia Divjak. Kemi pasur një diskutim natyrshëm bazuar në të gjitha vlerësimet, sondazhet. Fredi Kokoneshi për 12 vite ka drejtuar këtë bashki dhe ka së bashku me deputetin model Erion Braçe kanë bërë një punë të shkëlqyer në transformimin e asaj bashkie. Është një bashki që ju e dini është e lidhur në mënyrë të pandashme me bujqësinë dhe të veprat publike të kryera qoftë në transformimin e shërbimeve, qoftë në punë të tjera publike, kanë kthyer Divjakën si një eksportues të rëndësishëm të mallrave made in Albania, mallrat bujqësore, dhe në për një mandat tjetër të Partisë Socialiste të padiskutueshëm në Divjak, pas edhe konsultimeve edhe me deputetin, edhe me gjithë kolegët antarë kryesisë partisë socialiste, u propozua dhe u miratua kandidatura e Josif Gores, i cili është bujku më i mirë shqiptar në kuptimin e asaj që ai je për bujqësinë çdo ditë, sepse është një shembull konkret i shqiptarëve që shkuan jashtë Shqipërisë, u rikthyen dhe krijuan një model. Ai ka krijuar modelin më të mirë të furnizimit me fidanët për të gjithë. Ato Jorion Braçe përballë jush në duel kandidatura? Tjeni të sigurt që kemi pasur dhe kemi në kryesi dakordësit plot edhe për këtë. Është Jorion Braçe debatuar për Divjakën në këtë rast, duke ka kundërshtuar Jorion Braçe rikandidimin e Fredi Kokoneshit. Tani e rëndësishme është që ne kemi përmbyllur me dakordësit plot të 6 kandidaturat dhe siç ua kam thënë, e them shpesh në fjerë, por ndoshta këtu me ju nuk e kam thënë, fjeri vjen 6-0 për Partinë Socialiste. Natë në mirë.